Universiteti i Tetovës ka shënuar sot 26 vjetorin e ligjëratave të para. Me këtë rast në përkujtim të kësaj dite historike për universitetin, rektori Universitetit të Tetovës, profesor doktor Vullnet Ameti, i shoqëruar edhe nga stafi akademik, bën homazhe te busti i dëshmorit të arsimit shqip Abdulselam Eminit, ku udhëheqësia e universitetit me vendosjen e luleve pranë bustit përkujtuan veprën dhe sakrificën e tij për universitetin. Dekani i Fakultetit Pedagogik Fatbi Osmani deklaroi se ne sot përkujtojmë Abdulselam Eminin, qëra dëshmor për universitetin. Gjithashtu përkujtojmë edhe rektorin e parë të Universitetit të Tetovës, Fadil Sulejmanin, i cili dha një kontribut të veçantë për themelimin e këtij universiteti, dhe të gjithë ata që kanë dhënë kontribut për ngritjen e këtij tempulli të dijes. Shënojmë për vjetorin e ligjëratave të para të universitetit tonë, të Universitetit të Tetovës. Dhe me këtë rast unë dëshiroj që të përgëzoj që të drejtoj urime së pari studentëve për këtë përvjetor dhe të gjithë stafit të Universitetit të Tetovës. Dhe në të njëjtën kohë më lejoni që të përkujtoj dhe me këtë rast përkujtojmë së pari dëshmorin që ra për universitetin, që sakrifikoi edhe jetën për Universitetin të Tetovës. Dhe në pikërisht sot dhe në çdo vit me radh neve edhe përkujtojmë, bëjmë homazhe për këtë dëshmor dhe për të gjithë të tjerët të cilët nuk jetojnë por që kontribuan për Universitetin e Tetovës. Prandaj me këtë rast më lejoni që të drejtoj edhe të gjithë falënderimet edhe për gjithë profesorët të cilët nuk jetojnë më, por që kontribuan në ligjëratat e para në Universitetin e Tetovës, po ashtu të drejtoj falënderime edhe për të gjithë profesorët nga Shqipëria, nga Kosova, të cilët të sakrifikuan çdo gjë vetëm që të ecin, që të zhvillohen ligjëratat e para dhe matutje, për shkak se si vjet neve shënojmë 26 vjetorin e ligjëratave të para të Universitetit të Tetovës. Më pas, homazhe u bën edhe te vari i themeluesit të rektorit të parë dhe historik të Universitetit të Tetovës, profesor doktor Fadil Sulejmanit, në shenjë respekti dhe mirënjohjeje për jetën dhe veprën e tij, si dhe kontributin e dhënë në avancimin e arsimit shqip në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Në ndërkohë, rektori Universitetit të Tetovës, Vullnet Ameti, së bashku me profesorët, prorektorët, dekanët, vizituan edhe fshatin Poroj. Në mejtepin e xhamisë së këtij fshati, që tani është shndruar në muze të universitetit, janë mbajtur ligjëratat e para. Të pranishmit në këtë muze patën mundësi që përsa afërmi të njihen me historikun e ngjarjeve të asaj kohe dhe me shumë faktografi dhe dëshmi. Aktivitetet për shënimin e 26 vjetorit të ligjëratave të para janë përmbyllur me vendosjen e buketave të luleve të shtatorja e rektorit të parë të Universitetit të Tetovës, profesor doktor Fadil Sulejmanit.